Përshëndetje miq. Dita kaloi dhe ja ku takuam sërish në recetën e radhës. Ditën e sotme do përgatisim një byrek me 2 petë. Fasulet unë i kam gatuar një ditë më parë dhe pjesa që më ngelën do ta përziej me salçiçe dhe do përgatis këtë byrek. I shikojmë procedurat të gjitha radhë njëra mbas tjetrës. Në fillim të përgatitjes byrekut, merremi me brumin. Këtu kemi 500 gram miell, natyrisht e kemi miell për petë, një lukë çaj krip dhe 300 ml ujë i vakët. Do ta punojmë për 4-5 minuta brumin derisa të bëhet një brum i njëjtë homogjen natyrisht dhe i butë. E lëm sipër me pak vaj ulliri dhe merremi me përgatitjen e harçit. Natyrisht që fasulet, unë i kam përdorur fasule një ditë më parë, pjesa që ngeli unë do ta bëj sot këtë byrek. Këtu kam gati 200 gram salçiçe viçi, i përzjeva me fasule dhe harxhi jon është gati. Brumi nuk ka nevoj të pushoj, sepse është i zënë me ujë të vakët dhe bëhet i butë me njerë. E ndajmë brumi në dy pjesë, natyrisht të barabarta, i hapim në trajtën e një cilindri dhe formojmë kulaçka tona. Do bëjmë gati 14 kulaçka. Me këto 14 kulaçka do bëjmë 2 grupe petësh me nga 7 petë. Në fillim do hapim 7 kulaçkat e para, do t'i hapim gati sa pëllëmba e dorës, 20 cm. Sigurisht duke i ndihmuar dhe me një seshtej gjatë hapjes. I hapëm të 7 kulaçkat, do t'i lyej me vaj dhe pudrosim me një seshte. Është e domosdoshme një seshteja sepse nuk lejon ngjitjen. I vendosim mbi njëra tjetrën. Dhe do fillojmë do t'i hapim një petë të madhe të plotë, pak më të madhe se sipërfaqja e tavës në të cilën do pjekim byrekun. Hapja me rulë është e thjeshtë, mund ta hapin dhe vajzat e reja, dhe byreku bëhet tepër i shijshëm. Petët gjatë pjekjes hapen me njëra tjetrën dhe duket sikur byreku është bërë me petët një nga një. Sigurisht që do të ndihmojmë dhe me një seshte hapjen e petës. Do të hapim pak më të madhe se sipërfaqja e tavës. Peta është në masën e duhur, pastrojmë vendin. Natyrisht që tavën e kemi lyer më parë me vaj dhe sistemojmë në tavë. Me thënë drejtën, unë kësaj tave i them sini sepse ka spondet e vegjël, nuk i ka të lartë siç e kanë tavat. Dhe është perfekte për byrek dhe për pica kjo lloj tave. Hapim grupin tjetër të petëve, kemi 7 kulaçka, do veprojmë në të njëjtën mënyrë, do t'i hapim nga 20 cm, dhe më pas do t'i vendosim njëra mbi tjetrën, sigurisht duke i lyer me vaj dhe pudrosur me një seshte. I hapim, veprojmë si në petën e parë. I bëm një petë të vetme,
Petën e dytë, ndryshe nga e para, do të hapim vetëm sa pjesa fundore e tavës sonë, nuk do të hapim më të madhe. Natyrisht, gjatë hapjes e ndihmojmë dhe me nisështet. Petë është në masën e duhur. Largojmë petën, pastrojmë vendin dhe përfundojmë byrekun. I shtojmë pak vaj ulliri i petës. Si për edhi margjin e hapim gjithandej. Dhe si për do vendosim petën tjetër sa si për faqa e tavës. Në përan do vendosim vaj ulliri që pjesa tjetër e petëve që do vej si për mos të bëhet brumë po tjetë e kulluar. Bëjmë balosjen e anës. Është një byrek që gjatë pikjes petët hape një nga një dhe bëhet tepër i shishëm. Si e thash edhe më parë, duket sikur është i bërë me petë një nga një. Sipër do t'i vendosim dhe pak vaj ulliri dhe byreku është gati për në furrë. Do t'a pjekim për 40 minuta në 200 gradë, megjithatë pjekja gjithmonë është në varësi të furrës suaj. E vendosim në furrë. Byreku është pjekur, natyrisht që është ende i nxehtë. Unë sipër jedh disa pika ujë që byreku të zbutet, por edhe pse i e thuj, a i e ruan atë kërcitjen edhe më pas. E mbuloj me një mbules tavolina a buke dhe e lëm të pushoj. Në këtë moment byreku është gati, unë gjithmonë e kthej nga ana tjetër sepse që ndron i but. Në këtë moment e pres. Do t'i shikojmë edhe gjendjen e byrekut. Si e shikoni, petët janë shkëputur me njëra tjetrën. Është një byrek i thjesht në përgatitje dhe i shijshëm. Këtu receta jon përfundon. Faleminderit që më ndiqni.